të rinjt, e shoh që nuk është që janë shumë vetëdijshëm sa i përket mënyrës të ushqimit. E ju, a keni menduar ndonjëherë për vlerat dhe sasinë e ushqimit që konsumoni? Na dëgjoni për të kuptuar pse është kaq e rëndësishme. Unë jam Krenare Cuboli nga Radio Evropa e Lirë. Në këtë edicion të podcastit të flasim, do të diskutojmë nëse ne jemi çfarë ham dhe se si lidhet ushqimi me gjendjen tonë emocionale e mendore. Ushqimi është karburanti që i duhet trupit tonë, por nuk na jep vetëm energji. Në shumë raste mund të ndikojë edhe në disponimin tonë. Duke ditur këtë, si mund të bëjmë zgjedhjet e shëndetshme të ushqyerit, si t'i kontrollojmë nepset, a na lejojnë ndonjëherë ushqimet me shumë vaj e sheqer. Ekzistojnë gjithë këto dilema për shkak të raporteve që përpilohen vazhdimisht për produktet ushqimore edhe rolin e tyre te trupi i njeriut. Së fundi, Federata Botërore për Obezitet ka thënë që më shumë se gjysma e popullsisë do të klasifikohet si obeza apo mbi pesh deri më 2035, nëse nuk merren masa. Më së shumti, sipas raportit, rrezikojnë fëmijët. Në Kosovë nuk ekzistojnë të dhënat e sakta se sa fëmijë vuajnë nga obeziteti. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, obeziteti apo mbipesha përshkruhen si akumulim i jo normal i kilogramëve që përbëjnë rrezik për shëndetin e një njeriu. Për të diskutuar në këtë temë kam ftuar dietologën Vala Popovci nga Prishtina. Diskutojmë shumë çka rreth ushqyerit. Valja, sa të shqetësuar duhet jemi me gjetjet e raportit më të ri të Federatës Botërore për Obezitet? Atëre, këto janë shifra mjaft shqetësuese, sidomos duke marrë parasysh që fëmijët janë pikërisht ata të cilët kanë me gjenë ardhmja jonë, edhe është shumë zakonshme që një fëmijë i cili është obez me vazhdu me qenë edhe një i rritur obez, e i cili mandej mundet me pas probleme të nga më të ndryshme, duke fillu prej faktit që obeziteti rrit rrezikun për paraqitjen e smundjeve të zemrës, kancerit, smundjeve të mëlqisë, e smundjeve tjera cilat janë mjaft të serioze, muj me thonë. Kjo jo vetëm që i rezikon njerëzit drejt për drejt, me thonë individet, mirë po me një farë mënyre, e mbi nga kënë edhe sistemin shëndetësore dhe e bon shumë të fështirë edhe shërimin e gjithë këtyre njerëzve saj përket smundjeve që mundën me ju shfaqë aty ne. Edhe në raport përmendet që shtetet me thyrat ulta janë më të prekurat. Si arsye përmendet trendi i dietave ushqimore në ato shtete, më shumë ushqime të procesuara, më pak kontroll të ushqimeve, edhe më pak ofrimi shërbimeve për menaxhim të peshës edhe edukim shëndetësor. Si qëndron Kosova në këtë drejtim? Shtetet me thyra më të ulta definitivisht janë më të prekura, kuptohet që këtu hyn faktorë sociale, ekonomik që luajnë rol edhe normalisht niveli i vetëdijimit të krejt. Kosova realisht nuk konsiderohet shtet me thyra të ulta, do të thonë konsiderohet kështu upper middle income country, megjithatë mungojnë shumë informohet atësaj përket prevalencës të obezitetit të në vendin të unë. Kjo është shumë keq muj me tonë, përshka këse nuk e dim shumë mirë se që është qëndron Kosova. Ajo do informohet atë thjeshta që pak të muj me thonë që i kom saj përket komunës së Prishtinës dhe jo komunave tjera që jënë bon bas të vizitave sistematike në përshkolla me qenë se jemi duke full për tri po. Dikurët 23% e fëmijëve në shkolla kanë rezultut janë obez që është një shifër mjaft alarmante kur e mendojmë plus që po flitet vetëm për Prishtinë jo për komuna tjera realisht të rinjt pak të edhe prej asoj që e sho une në praktikën të me çdo ditë me klienta e sho që nuk është që janë shumë vetëdijshëm sa i përket mënyrës të ushqimit, gjë që tregon që edhe nuk është që jemi shumë mirë me këtë aspekt. Po kush ka më shumë predispozita me u prek prej obezitetit? Atëherë këtu hin shumë faktor luajnë rol te obeziteti. Normalisht që ato po e them më thjesht ato thojza janë të personat që janë të predispozuar për obezitet janë ata të cilët kanë nivel të ullë të aktivitetit fizik, në me thonë personat jo aktiv, edhe personat të cilët konsumojnë kalori ma shumë se sa që e kanë të nevojshme. Mirë po,
Kur po flasim edhe për faktorë tjerë, do të thonë luajnë rol edhe faktori gjenetik, luajnë rol edhe faktorët ekonomik, social, niveli i arsimit që një person i ka, do të thonë disa njerëz janë të predispozuar ndaj obezitetit. Mirë po, ato që janë të menaxhueshme, me të paktën po e them, janë aktiviteti fizik edhe mënyra e të ushqyerit. Ju e përmendët që në bazë praktikave me klientë vrenjë që treni nuk është se i kushtojnë shumë rëndësi të ushqyerit. Cilat janë gabimet e tyre kryesore nëse mund konsiderohen të tilla? Një prej problemeve më të mëdha sa i përket obezitetit është mungesa e aktivitetit fizik. Do të thonë ka ndryshuar rëndësisht mënyra se çysh trimet argëtohen me mënyrën se çysh janë argëtuar më përpara. Do të thonë më përpara ka qenë shumë e zakonshme, po flas edhe ndoshta për fëmijë të paktën me dal, me lut, me qenë aktiv fizikisht, kështu që tash mënyra e argëtimit është me u mbyll, me lut, qoftë video lojna, qoftë me rrjete sociale. Do të thonë kjo është ajo që më shumë ti është problematike. Pastaj është edhe kuptohet mënyra e të ushqyerit, edhe në një farë mënyrë është që kanë faj për shkak se prapë po flasë për shkolla, ajo që ju ofrohet në për shkolla nuk është që është atë cilësore, do më thonë kryesisht në kioska shkollave ofrohet në ushqime të shpejta, si që janë për shembul hamburgerat, hot dogat, ose tostat, qipsat, qokolata, do më thonë nuk ju ofrohet një ushqim që është i shëndetshëm. Kurse nëse po flasim për trinë për mbi 18 vjet, këtu është një farë miksi, për shkak se megjithatë vjen një farë niveli i vendësimit për shëndetin në këtë moshë, mirë po që të njëjtën kohë është edhe ajo ana e kundërt të medaljes ku thjesht janë më të interesuar me ushqime çka do të thonë ushqime pak më të shpejta, të cilat nuk sigurisht që nuk ja ofrojnë vlerat ushqyese, po ju ofrojnë shumë kalori e si ja pastaj çon edhe zhvillimin e obezitetit. A mendoni që institucionet mund të bëjnë më shumë për rritjet e vendimit të popullatës për ushqimin që e konsumojnë? Definitivisht po, mundet me bo shumë ma shumë se sa so kaq, përndaj me u përdur kampanjat të ndryshme të vetësimit, që duke fillu prej fëmive në përshkolla, do me thonë me u vetësu fëmit në shkolla që duhet me ushqy shëndeshëm, mirë po krasa asaj, kuptohet që duhet me qenë multifaktoriale kjo, pra edhe me u ofru ushqimi i shëndetshëm dhe jo vetëm me u fol me fëmijën mandej ajo mos me përku me atë se çka ju ofrohet në shkolla, mirë po edhe një kosisht edhe sa i përket medjave sociale ose vendeve ku fëmijët kanë qasje pak ma shumë, dhe me thonë tjesht me u bo një sensibilizim dhe i të ushqimi shëndetshëm. Realisht, në vendet jashtë, do me thonë, bohën sende ndryshme, si që është për shembul taksa e shëqerit, ku ushqimet ose pijet të cilat kanë shëqer shtum, kanë taksë matë nojt, do me thonë, kanë kosto matë nojt, mandi është edhe të reklamat, ose po, reklamat që ju shfaqen fëmive, ka vende në cilat reklamat e ushqimeve, jo që ndeshme, janë totalisht të ndalume gjatë kohës kur fëmijët shohin televizor, do me thonë gjatë kohëve kur shfaqen filmat të cilët janë të përshtatshëm për fëmijë. Do me thonë, këto të na mungojnë bajegje shumë, kështu që definitivisht që kishin mujtë më po shumë sende për me u rritë vendisimi për të ushqyerit shëndetshëm. Valja, i përmendet pak më herët një varg ushqimesh, cilave të rinjtë ekspozuan në për dyqanet apo shkollave, po cilat janë disa prej ushqimeve që ata duhet të shmangin? Realisht në këtë pjesën nuk duhet, nuk jam kaq rigoroze. Do të thonë, nuk ka ushqime që absolutisht nuk duhet me i konsumu, për shkak se ka të bëjë me sasinë e ushqimit që jemi duke e konsumu, edhe ndoshta me shpes, do të thonë, ka të bëjë me kontekstin. Nuk është që bëhet diçka nëse konsumojmë një herë për shembull hamburger ose një porcion të vogël të hamburgerit, mirë po nëse kjo është në vazhdimsi, vazhdon çdo ditë ose çdo javë ose në sasi shumë të madhe, atëherë në këtë rast bëhet problem. Prej ushqimeve që janë më kalorike, që preferohet me u konsumu më pak, po e zbuti pak kështu, Po. janë ato që kryesisht ushqimet e shpejta, kuptohet që tash edhe jo mbot trend, do të thon po hapen edhe këto zinxhirë të ndryshëm që shesin ushqimet shpejta, që është e kuptueshme mandej edhe dëshira me i ble ato ushqime, po hamburgerat, pizzat, pomfritat, chipsat, çokoladat, ëmbëlsirat, përgjithsi është ajo kategoria ushqimeve që kanë sasi të lartë të sheqerit edhe të yndyrës shtuar, mirë po që përmbajnë shumë pak vlera ushqyese tjera, si që janë për shembull vitaminat edhe mineralet që janë të nevojshme. Po më pëlqen kjo qasja ju, sepse në momentin që i thuhet një tri, o besa edhe një trituri, se i ndalohet një ushqim,
A i përshqim automatikisht bëhet më i dëshirueshëm. Realisht po, bohët me e dëshirushme dhe nuk funksionon kjo qasja me ja ndalu komplet vetës një ushqim caktun, për shkak se plot herë, ajo njëra se qysh funksion, qysh ndikon mandej, është që ai person i cili vendos po e marë si shambull me ndalu qokoladat, i ndalon për një periud kohore, mirë po në momentin kur ju rikthehet konsumimi qokoladave, nuk është që i konsumon në sasi të normal, me një porcion normal, mirë po konsumon sasi shumë shumë më të madhe, pikërisht për shkak të këtij mendimi obsesiv që e krijon ndaj çokoladës, që po ndryshon një të si naps ose si craving, e cila gjithsesi vjen prej faktit që jemi të ndaluar një ushqim caktuar. A na tregon si menaxhoni pësat? Atëherë njerëz mendo bohën pak nervoz, po tam kështu kur ju thon që realisht për me i menaxhu nepse që i kemi është me rëndësi me ju përgjigj aty në nepseve, mirë po me një mënyrë pak më të ndërgjeshme. Spari është mirë me ditë se a jemi të rritun apo po kemi neps ndaj një ushqimi, për shkak se nëse jemi të rritun, atëherë është më mirë me konsumu një ushqim caktuar, domethënë me taman me konsumu një shujë të cila na ngop edhe mandej me vlerësu se a kemi nevoj halo për atë ushqimin që zakonisht nga shkakton neps. Po e manë shambull qokoladën për shkak se është maj zakonshme. Do me thunë, nëse e vlerësojmë që jemi të rritur, është mirë me konsumu ushqim, nëse si jemi të rritur, atëherë mundëmi me konsumu një pjesë, do me thunë një rand, ose një copë vogël qokoladës, do me thunë tjesht, në atë mënyrë edhe menaxhohet craving, për shkak se e konsumojmë edhe te kalohet ai craving, edhe mandej e vazhdojmë jetën si normalisht. Edhe kadal kadale e shohim që sa ma shumë që i përgjigjemi na craving ton, aq ma shumë e, ose craving, ose nepsit, po i thamë shqepra, e shohim që kadal kadale fillon edhe hum kontrolin a i ushqim që e kuatë një. Ekzistojnë studimet ndryshme për ushqimet, por më parim, a jemi një ata që farham? Realisht, në mënyra të ushqyërit është te për rëndësishme, aty nuk ka kur farë dyshime, a jemi në ata që ka hamë, me një farë njëre jemi, për shkak se ajo që ka investojmë në shëndetin tonë, do më thonë që farë vlera ushqy se marim, sigurisht që ka me reflektua dhe shëndetin tonë që shkemi me pas. Mirë po kuptohet që ne jemi edhe qëfar genetike kemi, do me thonë kretëm varët edhe prej faktorit genetik, prej faktorve tjertë, cilat mundën me qenë pa kontrolushëm. Me thonë, ka raste ku një person është me mbi pesh apo obezitet, përshkak se tjesht e ka faktorin genetik në atë mënyrë i cili e bën shumë të vështirë ai person me humb peshë. Edhe në këtë rast është shumë e rëndësishme e potencu këtë sen për shkak se shpesh herë njerëzit me një mënyrë i bojnë me undi kaq njerëzit të cilët nuk munden me humb peshë, kur realisht nuk do të thonë që ata s'po mundohen, për një men nuk po munden për shkak se e kanë qashtu të kriju me genetikën që me pas bagje të vështirë me arrit ato. Po, parimisht, sa i përket shëndetit, ne jemi që ka hajmë. Po, që është ndikojnë ushqimet në disponimin tonë? Ushqime ndikojnë në disponimin tonë në disa mënyra. Dhe më thonë, prej faktit që nëse ne kemi munges të ndonjë nutrienti, pra të ndonjë vitamini ose minerali, atëherë kjo mundet me ndiku në plokështin, lodhje, cila në mënyrë direkte mandej ndikojnë në disponim. Edhe normalisht, përgjithsi ndikojnë edhe në mirëqenjen tonë. Do të thonë, shumë njerëz është një feedback që kur ushqehen më shëndetshëm, përgjithsi ndihen më mirë. Jo vetëm për shkak të vlerave ushqyese që i marrin, po edhe për atë mendimin që janë të bëjë diçka mirë për vete. Kështu që nëse mujmi përmend disa nutrientë që ndikojnë në disponim, një prej tyre është hekuri, pra mungesa e hekurit shpesh herë ndikon në lodhjen plokështie edhe në disponim jo të mirë. Vitaminat B gjithashtu janë vitamina që ndikojnë disponim. Vitamina D është gjithashtu një vitaminë shumë e rëndësishme, edhe seleni. Do të thonë gjitha këto janë vitamina që kanë ndikim të mungesat së cilave mundet me ndiku që na mos me pas në disponimin shumë të mirë. E ndonë me njërë një trik për ndonjë kombinim të ushqimit që na ndihmon në rritje disponimit. Po, spari
sigurisht një dietë duhet me qenë mirë e balansume në mënyrë që na me i marë gjitha vlerat ushqyese të nevojshme, që trunin përgjithësi me qenë në funksion të rregullt, që me pas na edhe funksionimin e mirë të trurit. Mirë po sa i përket kombinimeve të ushqimit, po ndalna pak te kjo pjesa e serotoninës, do të thonë serotonina është një neurotransmetues i cili e ka, po thëmë, rolin kështë në disponimin e njeriu, do më thonë njëhat si hormoni i gëzimit. Kështë që kejtë njëzve ju intereson që është mujnë me erit ose me nëzit prodhimin e serotoninës. Edhe për këta, është një pikë ku ushqimi ljunë rëllë, pra është një loj aminoacidit, triptofani, i cili është para ardhës i serotoninës. Do më thonë, ajë në trunin tonë kthehet në serotonin. Mirë po, që ky proces nuk është sa qasit tjeshtë, sa njerës të mendojmë, për shkak se ka nevoj, do më thonë, është një farë barjere gjak tru, e cila, në për cilën triptofani duhet me kalu për më këthy në serotonin, edhe në këtë rast, glukoza ose karbohidratet e bojnë pikrisht atë kalimin e triptofanit. Kështu që për këtë arsye, si kombinim, është shumë mirë që gjithmonë, pavarësisht mendimit që njerëz mendojnë që nuk është mirë me u kombinu karbohidratet me proteina, karbohidratet me proteina duhet me u kombinu në mënyrë që me u nxit prodhimi i serotoninës. Do të thonë, po i përmend disa ushqime të pasuna me proteina që kanë triptofan, janë për shembull peshku, mishi, arrorët e ndryshme, produktet e qumshtit, veza, djathi, edhe ushqimet që përmbajnë karbohidrate janë për shembull orizi, tërshëra, frutat, perimet e ndryshme, buka. Do të thonë, nëse bëhet një kombinim i tillë, mund të më ndihmojë që me pas në disponim më të mirë. Flasim pak edhe për lidhjen mes ushqimit dhe gjendjes emocionale, si refleksohet kjo? Njerëzit që vuajnë nga ankthia kanë tendencë që të kenë dietë më të varfër ushqimore në krahasim me ata që nuk vuajnë nga një problem i tillë. Po, ka lidhshmëri, një person i cili ka ankth ose çfarë do lloj po thamë kështu që rregullimi të shëndetit mendor, qoftë depresion ose diçka e tillë, ka lidhshmëri me një dietë pak më të varfër, sidomos në këto nutriente që i përmenda, do të thonë sidomos në triptofan, do të thonë për atë arsye, po e përmendi vazhdimisht triptofanin, që mundet me pas po e them kushtimisht munges ose pa mjaftushmëri të triptofanit, po edhe të nutrientve tjerë, do me thonë vitaminave B, hekurit, vitaminës D. Realisht, shumë njerës thjesht e ka një disponim jo shumë të mirë, ta s'po flas për gjendjet pak ma të randa psikologjike, si që janë për shambull ankthi ose depresioni, mirë po disponim jo i mirë që është me gjitha të i menagjushëm, edhe shpesh herë raportojnë që vitamina D, dhe më thonë marja vitaminës D, ju ndihmon që me pas disponim ma të mirë, edhe është shumë e kuptushme për shkak se kur na jemi të lodhu, nuk ndihemi me energjit mjaftushme, kjo ndikon me një farë mënyrë në kualitetin e jetës, edhe mandej si rezultati asaj edhe disponimi ka me qenë, dhe më thonë jo ma i mirë i mundshëm, kështu që lidhen me një farë mënyrë si zinxhir. Po si ta krijojmë një shprehi të shëndetshme të të ushqyerit, ose si ushqehet vala? Atëherë, krijimi i shprehive të shëndetshme të ushqyerit merr ku bajgi shumë, do të thonë nuk është diçka që ndodh brenda një nate, unë gjithmonë klientave të mi ju them që është mirë me fillu me hapa të vegjël në mënyrë që mos me u demoralizu, do të thonë një person i cili krej ditën konsumon qipsa, qokolata, ambesira, pijet gazume, me u këthy me një herë në një dietë cila është vetëm me perime, me fruta, edhe që nuk i pëlqen, po e thamë nëse si pëlqen, atëherë kish me u demoralizu shumë shpejt edhe kish me elion këtë dietë mas diku maksimumi 2 jave. Pra ndaj unë gjithmonë ju them, filloni një me hapat vegjë, dhe me thonë e që ka mundet me u bo është me kriju shprehinet konsumumit më njës mas pari, e cila është shumë e rancishme për nivelin e energjisë gjatë ditës. Mandej me fillu me e inkorporu aktivitetin fizik në ditën tonë, edhe nuk ka nevoj me qenë pa tjetër një orë aktivitet fizik qdo ditë, mund të me qenë 10 minuta, 15 minuta, thjesht diçka që me fillu, me umar, me shku drejt asoj tendencës që me umar edhe me ma shumë aktivitet fizik. Mandej e treta është edhe te fruta, do me thonë, shtoje një frut ekstra si snack, do me thonë, janë tips shumë tjeta që definitivisht janë të menagjushme për shumicën e njerëzve. Edhe paka shumë kjo është ajo që ka aplikoj edhe une të vetja, dhe më thonë ju, kur gjo ma shumë se sa ajo që ka ju thëmë klientave të me, e kom një mënyrë
të balansu me të ushqyerit, mirë po jo ekstreme, jo kufizuse, me thonë në rastet kur më hahët një pitë e hadë, nuk e kam as pak problem, mirë po që shumicën e rastet me mundona me marrë ushqime që janë të pasuna me vlera ushqyse. Cili është mesazhi juaj për të rinj që vuajnë nga obeziteti, që ndoshta dëshirojnë të humbin peshë, por nuk e kanë të lehtë? Okej, okay, atëherë e para kishte me qenë që me u përgadit për një rrugëtim bagit gjatë, do me thonë, kur gjo nuk vinë shpejt, këto sendet cilat janë të qëndrushme nuk vinë shpejt, do me thonë, e di që shumë personat të cilat kanë problem me peshën, të ndohën me e provu një dietë e cila është e shpejta dhe kam jap rezultate shpejta, mirë po ajo që ka ndodhë është që shumë shpejt edhe rikthehet pesha e cila është humbë për një periudhë kohore. Edhe e dyta është te kujdesi se ku i marrin informata. Do të thonë është gjithmonë mirë që me u konsultu me profesionistë në momentin kur vendosin me marrë kësi lloje të hapave. Do të thonë mundet me qenë ose me u konsultu me një dietolog, me një nutricionist ose me një person që i besojnë që mundet me i ndihmu sa i përket kësaj. Shpesh herë njerëzve ju ndihmon kjo fakti që dikush po i mbi kësyr edhe është pak motivu se për ta me i tregu dikujt se qysh ju ka shku krejt progresi edhe dikush vazhdimisht mi mbi kësyr edhe mi ju thonë ok, je të shku shumë mirë, dhe me thonë e kohan një falë, e ka efektin e vetë edhe konsultimi me profesionin saj për këtë kësaj. Po për të rinjt tjerë që ndoshta nuk vuajnë nga obeziteti apo mbi pesha, por që me gjitha të reziku e gjithësën, si që përmendë më herët. Pa ka shumë, gjithë do të me qenë të kujdesshëm për ushqimin, dhe me thonë, kjo nuk ndalët vetëm të rinjtë që kanë probleme me obezitetin, për shkak se me gjithë se obeziteti është faktor reziku për paraqitjen e smundjeve të ndryshme, nuk është i vetëmi faktor reziku. Dhe me thonë, njëra e pashëndeshme të ushqyërit me ose pa obezitet ndikon në paraqitjen këtëre problemeve shëndetësore. Paraqitjen ose në parandalimin, dhe me thonë, varësirë sa ushqyemi apo jo shëndetëshëm. Kështu që edhe për ta, kishët me qenë këshillat e njëjta, mundoni me ndryshu shprehitet ushqyerit në mënyrë pavarësisht ndikimit që ushqimi e ka në peshën tuaj. Do me thonë, ka të bëj me shëndetin, jo veç me peshën si izolim. Aktiviteti fizik, shujtat e rregullta, duke përfshirë në to sa më shumë pemë perime dhe kontrollimi i nepseve. Duke të përveç që ishin fjalët kyçe të këtij podcasti, janë edhe rrugë për një trup e mendjes të shëndetshme. Nuk thon kot. Mendja është shëndosh, në trup të shëndosh. Faleminderit që e dëgjuat edhe këtë edicion të podcastit të Flasim. Epizode tjera do të mund të gjeni në llogaritë tona në Spotify, iTunes dhe Google Podcast.